për ty tani se më më. Me qëllim ja dhe ke prish atje. Unë do propozoja një gjë, nëse keni, nëse keni një kështu, secili të deklaroj çfarë pyetje ka bërë aty, dua të shoh. Roza. A ndihesh ushtare Ilnisës? Ushtari Ilnisës. Çfarë që ka ti ushtare? Atëre, prit, prit pa kjo. Thjesht do të ja pse ta mbaj atë se do jam këtu në butikën tualet, prandaj vazhdo të përgjigjem. Atëre. Un të përgjigjem, atë përgjigjem. Un në këtë lojë, un në këtë lojë nuk jam ushtari i askujt, edhe besoj është vënë re që nuk kam qef grupime me njëri. Saqë është lozur dhe me fjalën e njeriu më i vetmuar në planet, për faktin që un nuk qasem më shumë se ç'duhet me njëri, përveç se Riken që ndajt një të shtrat edhe kam shoqë edhe nga jashtë, po jo se jam dhe ushtari i Rikës, se mund të thonë edhe kështu nesër. Mendoj se kjo pyetje ka ardhur rrjedhimisht nga loja e gjyqit, duke qenë se personi që unë kisha për të mbrojtur kishte shumë pak avokat vet, edhe sa ula i thash mos e vit mendjen se më ke mundsa për tet. Të thash ashtu? Dhe është thjesht forca ime argumentit, që është shumë e fortë kur dua të mshoj diçkaje, ndonjëherë dhe teproj, por në rastin e Ilnisës unë bëra lojën time si avokate. Nuk jam ushtare e Ilnisës, sepse unë gëzoj një ekuilibër me Ilnisën. Ne nuk kemi shkuar kur bashkë në grindje dhe në shere, për shkak se personalisht gëzoj një ekuilibër mbi gjitha dhe për një mikesh ton të jashtëm që kemi dhe ruajmë një farë balance duke mbajtur dhe merakun dhe amanetin e shoqes jashtë, që shoqja ime ngushtë dhe është ndërkohë dhe shoqja shumë e Ilnisës. Kështu që jo, nuk jam ushtar as e Ilnisës dhe e as kujt. Kështu që mund të vazhdoni të më thoni njeriu më i vetmuar në planet. Gazi, gaz. Bardhi. Roza, që dite me, thuj. E... Më vjen zorë që ta lexoj për ty, Bardhi. Bardhi, e kupton sa trap po del me Sarën, kur do flasësh? Po flasë në çdo situatë që më ka taku. Në disa që më kanë taku i këm cik. Edhe në prime edhe gjatë. Ha? Në sensin që s'përfshihet. E ke thon, e ke shoqëruar si fjalë po jo. Do, pyetja është po des si trap që s'përfshihet. Po e ke unë që fillim lërë klas. Le të shasi Bardhi, le ta mbaroj pastaj. Megjithatë unë kam përgjegjësinë kësaj loje që mund thatë këtë disiplinë. Okej. Është e vetmja pyetje që përmbajtë ofendim personal. Edhe më vjen mirë me ditë kush e ka bërë. Po, s'ka rëndësi për momentin. I mirë, Bardhi, i mirë, Bardhi, i mirë, Bardhi. Jam përfshi në shumë të ata përveç. Ta se mund si përkëthet, me rikon, prit. E në të lajnë si e në gjenë të përfëndaj. Përveç të atës me meritonin, cilën e kam spjegu, që e kam shok, shumë të mirë meritonin, edhe sorën të doshër, cilën nuk ishte debat që unë menova që mu i mu përfshi, edhe së qarova me dytë ma vonë, gjëtë cilën nuk e denë kërkush. Ju kërkova dyve me pas një konsiderat, edhe mos më ufut në debate mes njëni tjetër. Kështu që nëse ka nevoj me reagu për nëjë situatë për Sarën ose për dikët tjetër reagoj njëjtë, nuk ka nevoj me pas atë shprejën trap. Vedëm trap si e di, vla. Po. Ti e djallë kingo, djallë e. Po jo se kingo, vla. Trapu, vla. Nuk baruam besoj, lëviz. Që e do në trap. Ajo më e keqa ishte seksit. Se realisht, pyetje që i pas një bo, jo. Ajo ishte më e keqa. Se shko një me bo, këtë e lojtë pyetje. Ja, unë kësha pyetje. Jam përtejtë. O, Fonca, prej sotit.